kështu. Bashkë që ty. Atëherë pranoj luftën. Kështu që. Atëherë pranoj po. luftën. Kështu që. Atëherë pranoj luftën. Folën e fjalë për mu, me mungesë respekti do të nuk e di çfarë. Të gjitha, çfarë të S'kam degjeneru kanë hala çfarë kështu që. Çfarë të nxjerr nga goja do jetë me mungesë respekti. Të gjitha. Të gjitha. Priti prallët tuja. Po dal haku. Të gjitha. Po të dal haku, kujdes. Të gjitha. Çka ma ke bë ti, s'ma ka bë kush. Po ja ke bë fytyrës tënde në radhë parë. Se mu s'mundesh me mul as me përball dhe me ndihmë fytyrën time. Në rregull. Ti, kujdes se ça flet edhe si flet me mua. Do t'i të kem bërë. Në rregull. Do t'i të kem jo, bërë. Jo, unë e kam po me sy. Do t'i të kem bërë. Okej, pse kërkon falje pra? Pse kërkon falje? Në qoftë se po. ti do ta kem bërë, po. e kam bërë. Jo, nuk është, nuk, nuk është kjo që po thua. A kështu është më? Jo, po ti e ke bo, diçka ke shku, e gatshme me u puth me djalin e huj. Absolutisht. Për fat mirë, djali i huj ka qëllu ndrysh dhe nuk është puth me ty. Më thuaj të vërtetën. Për fat zotit. Atë natë kemi bërë atë lojën. Jo, ke bërë ti. Kam bërë unë dhe ti, e di që ishte lojë. E di që ishte lojë. Jo, ti e ke bo. E di që ishte lojë. Ti e ke bo. Gjest. S'e kom bo unë. Gjest, është më vetë serioz tani. Po serioz dhe, dhe unë po të kallzoj, ti e ke bo, e kom bo unë. Okej, mendoj se do të putja unë ty? Po qërë... Thuaj të vërtetën, Gjesti, po thuaj të vërtetën. Po, por e dhe tash, më lën tash të foli. Thuaj të vërtetën. Kur te ke thonë, kur unë kom thonë që... Gjesti, po- thuaj, do të puthja unë ty po, apo jo? Jo, thuaj po apo jo dhe kaq. Po, prit, po ti duna me ta... Po apo jo, mos gënje më kot. Po duna me ta spjegu, kur kom thonë një të dosh mu puth mu nxehtë, s'ke reagu. Ti dosh me reagu, me thonë, oj, pa ftyrë, ku i thu ti kështu? Gjesti, ku i thu kështu? Gjesti, po këto, Gjesti, mos gënje më kot. Mos gënje më kot. Mos gënje më kot, o mashtrus i dreqit. Ti ja pe sheh situatën se si është, ti vazhdon gënjen. S'po gënje, jo është çam Ti vazhdon gënjen. Vazhdon gënjen. Vazhdon gënjen. Po është çam Ti e shikon situatën se si po më kërkon të më nxjerri mua ky, po, e ti vazhdon gënjen. Jo, ke nxjerr veten, jo. Ti vazhdon gënjen. Fare. Ti vazhdon gënjen. Qa po gënjej, që ashtu më ke thonë? Shpirti i ka ike e Ti mendon se unë do të puthja aty, o Gjesti, ti mendon se unë do të puthja aty? Po ti e di që ishte lojë? Ti e di që ti e di që ishte lojë. Po më mendoj, s'mendoj, o s'po të them. Ti më thua çfarë mendove. Do të kisha po të pyes, mendoje se unë do të puthja aty? Apo dhe tash, dhe tash ke patur ndonjëherë ndonjë. Ke patur ti ndonjë afimitet na mua? Çka le me kuptu? Ke patur ndonjëherë afimitet na mua apo jo? Çka le me kuptu çaj? O Gjesti, ke patur ndonjë afimitet na mua? Afrimitet? Afrimitet. Që ke menduar që unë kam pëlqyer ty? Veç kur e kena pi ka një gotë, ka një herë ke ka pëlqyer energjia me nejt me mu, jo kështu. Gjesti, ti je pa, unë jam jo pa fjalë. Kështu, jo kështu, edhe jo kështu në sen ma fellë. Se thu ti mo je, po Çka më vëlla që të bëmë, më vëlla që ashtu, a? Ku vetë më në ka Ti mendon se unë kam patur pëlqim ndaj teje? Ti mashtrues. Ja, ja, s'po them. A kush po them? Mendon se unë kam patur pëlqim ndaj teje? Po unë veçëm të t'i spjegu sene. Mendo se kam patur pëlqim ndaj teje, ja që burë të përgjigjesh apo jo? Po, më ra, po do më të përgjigj. Po. Unë po them, kena nejt bashk. Ke menduar se kam patur unë pëlqim ndaj teje apo jo? Ti më pëlqen mu për adin, për senet që i kam kështu adin. Për energji, Ja, ku e ke për energji. Ore. Ti mos qesh. Egli, nuk ka çfarë lojë Jeni të të bëj. shëmtuar. Jeni të shëmtuar. Doni të më nxirrni mua keq. O Lor, o Lor. Mundoni sa doni të erdhni Për energji, jo, është sene që kam Thua, kam pëlqyer unë të ndonjëherë. A mendon ti se unë do kisha ndonjë tërheqje ndaj teje? Thuaj po apo jo? Kush ka thonë? Thuaj po apo jo? Unë jam djeke. Thuaj po apo jo? Përgjigju tani. Po, a kom thonë ajo? Thua, po jo, thua tash të vërtetën se si është. A kom thonë e Loredana? Më thuaj tani po apo jo, mos më ardh dhe rrok këtu. Loredana, a kom thonë në herë që Loredana për mu ka pëlqim. A kom thonë në herë jo? Jo. A po çka ki? Pra do tash i para këtij që s'kishte as atë natë, s'kishte llojin e gjësë. Atë natë, unë vesha po dhe mund zë, kjo u keshke, valla. Sepse më vjen për të qeshur vallai se se. Ja, po çfarë pëlqeve të As nuk e meriton të unë të përgjigjem. Unë e kam Jozin. Po. Qesharak duket ky. E pse i shkove ti? Nuk e shikoj këtë, nuk kam asnjë tërheqje nga ky. O zemra mua më pëlqejnë të gjatë me tiparin smere. Ka ndonjë lidhje ky? Të gjatë pëlqejnë. Ka ndonjë lidhje ky? E unë kur Po pse i zgata shkove?